Situata këtë të inte në shtëpine të mushuarve në firë është kjo në pamje. Kati dyti objektit është pastruar dhe po i nënshtrohet restaurimit si pasojë dëmeve të krijuara nga zjarri rën pas ditën e sëmërkurës. Në mesditë aty do të rikthehen të gjithë të mushuarit, të cilët u akomoduan pas ngjarjes në spitalin rajonal të Fierit. Gjendja e tyre shëndetësore është e mirë, ndërsa vetë ata tregojnë mbi ngjarjen e ndodhur në shtëpinë ku jetojnë. Po u trema, pak u trema nga ajo tymi më, se isha mrena, nuk disha dot nga tymi, po erdhi ndihma shpeci i shpëtuam. Unë do nësa në borë se isha shka për pi kafe, në atë moment vada që të stisha në dhomë, kur pas që ishe tymë. Edhe morë veç e ka në zjarë, shokët e mi do nga krau tjetër i yrjes, nga yrja tjetër, neve që ndruam atë të lulisa, edhe pam gjithë shka që ndodhi. U trambët? Jo, nuk u trama fare. Al zotit isha jashtë, po kisha shumë ashtu për shoqet e mia dhe u traumatizova komplet. Kam frikë, u mundova të dal jashtë, u asfiksova në koridor dhe rrahesh, nuk majmen. Majmen vetë policia, që ka bo policia, nuk, ja super heroj. Pes policë me nëzim kanë zirë në për tim. A mos majmen të më në, kam që asfiksuar. Mendova njërëzit, mendova vetëm për njërëzit që janë aty. Se një është pa fashë. Ndërko, shefi i pranim urgjensës në këtë spital, Blendi dhe Spolari, thot se të moshuarit janë pareqitur pa rezikiete pas ditën e sëmërkurës. Dy prej tyre janë futur në terapi si rjedhoje diagnozave kronike nga të cilat vuanin astma bronkiale dhe kriza hipertensive. Burimet nga policia bëjnë të ditur se zjarri kishte përfshirë pjesën e jashtme të azilit të moshuarve në Fier si pasojë një shkëndije elektrike.